Pjesa e parë, unë thash, tri zërat mrekullueshëm, e kur bëhet fjalë tek zërat e mrekullueshëm, e dim që Gjakova gjithmonë ka prurje, edhe gjithmonë na sjell këngëtar që janë me emër. Por interesant sot sepse edhe vetë në gitarë do t'i përcjell, edhe dy kolegët e saj, të cilat për të që janë bashkëvendosë të saj, është knatësi kur një djalë ditë këndoj bukur, por edhe ditë i bie gitarës bukur. Është Florenti, i cili do t'a përcjell Vesa Smolicën, e pastaj është koha më vonë paksa e Florenta Brashit, por do t'jetë edhe Festina Mezini, ku sot do të kemi muzikë, por edhe pse jo, bisedë të bukur, cilën e shpalosim këtu tek emisioni Një Kafe Vlave. E tani nga momenti unë kam knatësin, në anën tjetër pret Besa, pret Florenti, ko është për juj, këngët e para e në tyja, unë kam knatësin që ju kam në pjesën e partë të emisionit. You are, I'll always be your baby. Tell me
birthday. Baby boy, it's on my mind, fulfill my fantasies. I think about you all the time, I see you in my dreams. Baby boy, not a day goes by without my fantasies. I think about you all the time, for you and your love is perfection. Please point me in the right direction. I'ma give you all my affection. Every touch becomes infectious. Let's make out in this Lexus. There's no other love just like this. I love with you, I wonder, can we become lost persona? You always be the one that I wanna come home to. Oh, let me love you and show you how special you are. Lonely days are gone. Don't know how to die. Ain't nobody's business. Ain't nobody's business. Ain't nobody's business. Ain't nobody's business but mine and my baby. Oh, but mine and my baby. My baby, but mine and my baby. My baby, yeah. All night, shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright, shine bright, shine bright. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shaking, the roof makes a groove on the floor, it's mother creaking. Look what we're making. It's history and on the floor, it's just awakening. So get that needle in the core, scratch that bag and give me more. You know exactly what I came here for. Back it up and do it again. From a manager top to the end. Back to the middle, to the front, to the end. Everybody, I don't care if he's a friend, for the front, to the middle, to the back, to the end. Back it out. Back it out. Back, back it up. Back it up and do it again. Back, back it out. Back, back it out. Back it up. Give me some of that funky, the kind that you used to play. Make it more swingy, hey. And then give me some honey. You know the ba-ba-da-ba-ba-da-ba. Come on, give it to me. So slam that bass and make it sing. Give those strings and rip and sing. You know exactly what I came here for. Top to the A, ba-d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 a
së më rrë. Ju dyja tjera i jeni në mes, i kena kështi në mes. Mirëmbrëma, se jeni, mirë më nxesë. Mirëmbrëma. Jo, po, vëlla, mirëmbrëma, se tu ka bërë dita në aty. A jeni mirë? Shumë bukur. Jo, s'ki fa jo, a në tash me kafe gjoni me adorë, këtë më bjene. Është interesant me mëngjes kjo, edhe pak me këndu, edhe me këndu live. Okej, mirjeni. Është knatësi, unë kam knatësin që ju kam sëtë në studin e emisionin një kafe me Lavin, më në fund ju më ledha treve. Herë njëri në Shqipënie, njëri në Maqedonie, njëri... Unë më javën tjetër. Kështë që është knatësi. Po në lana pikrisht të kjo tretë, faktikisht ju tretë e kënë prej edhe The Voice-it edhe X-Faktorit e keni faktikisht talent show fakt u zbulut edhe dullet edhe suksesi ju i veç u pa edhe u vlerësu ka gja shumë. Kështë që Florenti është kështë... U doj knashe. Ju dyat me rëndësi pjesëmarë, ja? Por, që e rëndësi. Që rëndësi me qenë fitus? Mirë, po ma mirë kur nuk shkon me fitu e fitën. Definitivisht është ma mirë që nëjse së përdu me shqit mendë, ose nëjsa normalë është ndjenë shumë e mirë, po komplet u thimi, të më thonë, është edhe jo, merëndësi, është pjesëmarja, po për mu shumë ka qenë merëndësi pjesëmarja, për shkak se mas por i kemi njoftë këtë grupin këtu. Nëjse, kjo s'ka qenë Voice, po ka qenë X Faktor, po ndërko mas Voice-it jemi bo shok edhe kolegë, kemi bashkëpunu një 2-3 herë. Po, dhe me thonë, kompleta jo, me pa njëni tjetëri në skenë, me mësu për njëni tjetërit, me umarë me ato streset e skenës, muzikës live në televizion, ka qenë një, si me thonë, një rrugë shumë e mirë për mua personalisht, dhe me thonë, mu rritë si artist, shu që ja ka vlejtë, definitivisht. Okej, ju ja ka vlejtë edhe për juve dy, ale, definitivisht. Ja ka vlejtë, gjithmonë e për talent show, që shtu të marë pjesë, prej gjeni u të vogële. The Voice-it, që ashtu. Ka qenë eksperiencë shumë e bukur, edhe pse tha Florenti e gjithë shkojnë me fitu atë, po është dhe puna eksperiencës se e bënd vetën, qështu. Është të shkullë. Florent, që këto në tjetër është kohë kja jote, po... A, ok, që të e kohë të minë, fajn. Jo, s'ka lidi. Se është besikime. Kështë të menua jenë për mu pi kafe që atë të njëtë. Më falë, po. Vesh, ndërkënë se... A, Florenti të të nguen, që ke, a pjetë, a më pi, a mish për bukuari, të jo, për më pi, jo. Në pagu në e sa në në e sa. Në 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 kohë misione, a vë Ja, mirë, më stani, se për nevoj. Që ato i pas këtë marrë të vogla? Ja, e kemi edhe një vilgjatë që në që nuk sosët kërë, 4 orë, është ta i kërë nuk sosët. Vësim? Adhe për mu ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, normal, mu afirmu. Ka qenë njëra parë, në fakt se vjesa që ta ku marrë pjesë, në gjënjërën e vogël, unë kom shku për herë të parë dhe kom shku shtu hajtë se po prëvoj vjetën. Po që arri që atë shumë s'ma ka morë menja dhe që pëthot Florenti një varë mënyrë dhe unë i më shku në atë menja që s'ko me bua si gjo, po në fakt del krejtë e kunder ta. Edhe ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për mu edhe thjeshtë më ka bu, du më thonë, me hecë, si më thonë, më përgatit për skenë. Ka qenë si një trampolin për mu edhe thjeshtë është shumë mirë. Okej, ofër vetës se ki njënën prej antarëve të grupit, cilin është bashkë me ty? Po, na jemi një grupë, në fakt, i kemi kryu kështu. Ka qenë një dija jemi, në fakt, mi kryu si band temin që o dishka pak ma ndryshe, veç violine dhe gitare. Gitaristi nuk e kemi këtu, nuk gjendet, ja që Florenti e zahëncën, e përshëndesim. Jo shumë efikasë, për shumë që abojmë. Edhe, dojmë me vazhdu, prapë, do më thonë, me bo dishka ndryshe këtë vitë. Këmë vendosun, ka qenë ideja e me këmë të gjyshi tam, se po më bjemi përmend shpesh, po thjesht ju më rritë me ta dhe pëse ju mja vërdu trashikimin edhe këmë të ti që i kalion pas, jam ndoshtë ta une vetë mja që bujë mi marrë edhe mi ripertri ato këmë, që kanë shumë, ka shumë këmë edhe që unë du mi bo në stil temin këtë vetë edhe shpërsoj që më pritë mirë në publik. Florenti i the, së do të zavancën, do me tonë gitarisin tënë, po mi ku i mi në kote vështira. Se në kërra shumë më bashkëmënu, bashkë me muzikë dhe
Si më thonë, kam besim të Florenti. Pa dhe mësë me pas besim s'kanë qare, pa më besu, sëpse jam krejt në dorë të emë, kështë që... Qështë nga qëlloj sëtë? Sëtë po, për ditëve tjera, jo. Tash, në anën tjetër këtu po shije, do me thonë, në studio, një bashkëpunim që është mes juve, po unë e di që janë edhe tjerë, do me thonë, cilë kanë qenë pjesë, ndoshta, e trive talent show që kanë qenë prej Gjakoës pikrisht, po edhe në anën tjetër edhe kjo gjenerata pak ma e vjetër që janë, si janë raportet përgjithsi kështu njani me tjetëri? Qëtë ditërështë mija, për marru në fjallën si ma e vjetëri këtë pari. Për mujën të mira, po mëndaj, ndërkohë në karat gjithë me u bo mishmash me njëri tjetërin, me bashkëpunu gjithqysh në një mënyrë ose tjetërin, si për shemë në rasti me Dalvinin sot që i kemi këtu, mra hera parë me bashkëpunu me violin, me të një ditë tjetër, ko me nëra bashkë me festinin, me gitarë, me violin, ose edhe me vesën, shu që gjithqysh fati nga qënë me një vanë... Te bashkëpunimi. Po, te bashkëpunimi edhe nga, si me thonë, nga kushtëzën me i pas raportet e mira me njëri tjetërin, se ja kemi nevojën njëri tjetërit, kushtimisht, edhe është mirë me një mundë njëri tjetëri, normal, komunitet me qenë pak ma ingusht, ma i thukët në mezetë, edhe për mu janë raportet e mira. Kërina shku, ka qeni vetëmi vetë kur ne kime marë pjesë, që kanë marë pjesë këngëtor me eksperienca, edhe këna pas knatësim, s'këna pas rivalitet të disë, këna pa njëri tjetëri në natë mënyrë, këna përkra njëri tjetëri, në sidomos kur fitoj Florenti. Ne e Gjakovari thamë, bravo, qashtu mërë venin, masi që mujtëm na, dhe hajti. Shqyqër, kur jemi të kjo paracitja dhe me zonë edhe muzika edhe interpretimi gjithmon të kjo lajpi, kur jemi të kjo lajpi. Edhe është një përgjithsi shumë e madhe, kur në anën tjetër një farnyre, nuk është që nuk jeni edhe të angazhum, jeni të angazhum edhe në për klabet ndryshme. Unë Florentin po e di që shumicën e kohës e shumicën rrasa, më te për jemi Shqipërin. Shqipëni, Macedoni, po për momentin qëto dy vendet jenë ma simpak, ma shumë, ma frekuentu me prej me, dhe më thonë që po mbje me bo muzika tje, po ja kem njës pak e s'mo për hap, edhe, si me thonë, publikun, thojza, njerës ka njës me o vedisun, thojza, në qatë loj muzikës që na e bojmë, dhe më thonë që nuk është populore, nuk është, thjesht nuk është populore, nëse mujmë me i thonë, është muzikë shqipë, është muzikë rock, është muzikë blues, është muzikë jazz, është muzikë swing jazz, dhe më thonë që i bomë sot, dhe më thonë ka njës... Jo, nuk është punë në ofendimi, është thjesht që ka qeni lëj një fazë shumë e gjatë, ku kam bizotru vetë muzika populore. Tash njerës ka njës me i hapë pak e zvesh ndaj personave të ri, dhe po kemë na punë, po kanë tjerë punë. Edhe në përdosme, e manisë. E mira është që kemë fillu në përdosme, po me këtë loj muzike, jo me muzikë populore. Po da, po më ndojë. Po mëndaj janë dy sferat e ndryshme, është muzika populore dhe muzika që na e bojmë, dhvynë shumë punë për me mëri nivelin e asaj që për shemë Dalvini është jashtë zakonisht i talentume dhe i bënë dyja, bënë edhe populore dhe bënë muzika populore. Po folë vetë, po. Po folë vetë, po. Po folë vetë, po. Nuk po deshë një firë këta i kësha kryone. Po një, asjerë, oratëria, këpëtanë. Në gjithë mune, po. Qëto mbuci e ndasë, njemi qëshmati. Zëtëri përgjendë. Po, zëtëri përgjendë. Ma i vjetëri të kush duhet një marë kjo. Nesë unë s'po foli, mos e t'i këtaj qështë. Hajt, pikovë pak. Sa është e leta, apo e pështirë me punu me ta? Me festinën është shumë letë me punu, për shkak se ide tona janë shumë të përbashta, po shumë atë gitaristin që i kemi shumë ide të përbashta, dhe vjenë fundi shumë i letë edhe një realizim shumë i mirë i kongve që më thonë më nohë mi bo bashkë me festinin. Na më përgjësi, dhe më thonë se këndër lidhë nga me Dalvinin, më përgjësi kur bojmë muzikë, se na në faktë bojmë pak ma specifik me njërën e muzikës që përmendën për lokalit, se për këtë une nuk i përvëroj atë shumë lokalit se muzikën që une bojë pak ma qilë një farë mënyre, po gjithësi në ato lokalit që bojmë muzikë e bojmë shumë mirë, do më thonë edhe në përgjësi këto kote fundit përgjësi jam me Shqipëri, se përshkak që edhe studijen në Shqipëni edhe jam më angazhu në ande, po kur vijin Kosovë bojna bashkë me këta dhe i bojmë bashkë i detë dhe bojmë si muzikë, zhanat të ndryshëm që i bojmë stil tonin. E përmende Shqipërinë edhe studimet, që përshkojnë studimet mirë?
mirë, në diçka ndryshe krejt për muzikës, në fakt, kom dorë me marë diçka ma ndryshe, për ato edhe nuk kom shumë kom ju, si më thonë, ju... Kushtu një 100% muzikës, si 100% vishë kur ka këto aktivitete, që zakonisht Stina Verës është pak ma që bëm, do më thonë është ma... Ma e nga kume. Po, se... Qa për së të vjenë? Studiaj planifikim urban dhe mjedisor. Kuuu... është kretë diçka ndryshë. Po të ishe... Po të ishe mi lidhë punë mi me mi mosën. Jo, më s'ma qëtë do një tash. Jes më den. Kërse më e vikëm të që. Vesa Florenti, që sheni me studime? Kërsh. Së është kërsh. Unë jam në atë pjesën legendarë që i kumë përmenë që një atë 5 vjetë. Jëmë në vitin e fundit, alas se këmë përfundu, jëmë një 6 provime largë diplomimit. Jëmë në fakultetin e, në Universitetin e Prishtinës, fakulteti ekonomik, Dega Economics ose ekonomia përgjithshme. Notën në satorë, dikun 6 vjetë. Së është nevoja? Po, s'ko ka nevoja, nesë. Po, marë pakës. Po, qatë, diçka krejtë komplet ndryshë prej muzikës, normal, po, mdoket si një loj tradite kemi në familje, se kom shumë familjarë që jemi në ekonomik, po mdoket faktorë që tezja punën në fakultet ekonomik, shu që kemi ma letë mu pranu, që ato ka qenë ma familiarizm dhe në fort, që po vaqë, nuk, shuqër tezja u dojnë në penzion, këshu që s'kanë shka mi hekë për punës, një. Unë jam në ekonomik, një gradë me lartë se Florenti master, vitë parë tashmë, po jam në Universitet Privat ABE, shumë mirë kom shkojnë studimet, jam shumë e regullt, ka njëherë si jam e regullt se kam me kënu anë më banë shqiptaris, shpesher dhe me Florentin, tash së fundi kemi qenë edhe në Maqedoni, kemi kalu shumë bukur, shtu, në shëtitje, si për. Do të kalujem pasaj dhe do të klasim e për Maqedonin, kështu që unë e kom postu, do më tonë, me njerë të këfaqja në Instagram, do të tonë, një kafe me Labin, një kafe me Vesa, Florenti, Pestina, ma të mirë tjeni, mirë po dokoni shumë, përshëndetin nga Deçani, përshëndetin nga Gjakova. Qitej numër telefonit. Po të mirë, po të mirë ka është, ju ka thonë, kështu që bravo zemrat ma të bukra, Shqiptaris, përshëndetin, ju dua, përshëndetin nga Maqedonia, ma të mirë tjeni a pikini pëtëpt. Ku e ka drejtuave një? Së në është ta. Në është ta. Gjako vajtë, përshëndetin nga Shkupi ju dua lapëti a janë në kërkim të patit. Kushke, kështë e boni atë vitje. Paj... Telebingo, në ka bingo, kështë ka. Nuk kemi në kërkim fati, po në është të nga pika dhe qështu. Po. Se nuk po kena koha, po foli për veti, se nuk po kena koha. E kemi gjithë. Kera koha mu dashuru. Po. Në fakt, nuk është shumë vërtet që aktivitetet e shumë ta për veti, ku foli fakulteti, tash edhe në gjirimet klipit, projekte të reja, nuk kam synim për momentin mu lidhme në ikon edhe me përfundu me kashë. E bukur një, më lidhë me na i kanë. Më lidhë, me pas connection. E kështu, po jemi në kërkem, po edhe pak edhe pak. Jo, se mas në muzike, se apon kështu, pa. Qa edhe, në është njëdit me ndem, apo, në një është më përkështu. Po, në njëdit me ndem, se bota muzike s'don pak përkushtim edhe s'fatarmenja që mund është më përkushtim për atë punë, kështu që... Edhe pëse në gjakur pojnë, fatin që shë lype gjë. Qa është të bre bra. Qa lënë muzikant. Fati atyre. E, fati si djetë, kur. Fati si djetë. Të rajmë që ki punë me dashë një ti? Me fatë, mirë, mirë, në po kesh. Këma asë mirë, mirë. Ja, une jam në lidhje, fatë këtësisht ose fatë mirësisht, për dikon. Fatin e kumë gjithë për momentin, mirë për doket, super o të shku, spindrojmë njerë për jërë, është fantastik. Kërëtoria me spindru njerë për jërë. Njerë për jërë, mirë, amortizime, kësë disa mirë, mirë. Okej, Vesa, bravo për këndimin perfect që këndove, Festina e Majemina, ju duha shumë, Floren, bravo
pantolat shumë të mira, të rende, përshëndetje nga Gjakoa, përshëndetje nga Parizoj. O, përshëndetje nga Gjermania, jeni të mrekullueshëm. Gjilani, Stogu, putje për juve, bravo, shumë të mirë, jeni përshkelqeni. O, zëtë, nuk speti, nuk përme me lezumë, ose shumë speti. Këna vje mirë, se kina ka shtë komentu. A kini qe mu vesh me stajnë? Po, vala. Të qysh edhe femna dhe kanë si smundje, po më doke da, që ashtë të festin? Femna dhe kanë si smundje me njek pak fashion, stilin, mode. Si do mos duhet mi përkushtu kutje, ftyrë publike, si do mos këmptare. Duhet pa tjetër. Duhet pa tjetër. 100% muna me thonë që është e rëndësishme dukja. Mune ndoshtë akum smundje shoppingin, e po mështu e shprej... Sa kështë të pojtë për një smundje? Kusë dhe kata? Krejtë e kina, ta që është... Kompulsiv. Ha, Florent? A ka këqyrë falli? Po, po, këqyrë mësë për fatin, dhe që ka mësë për ndër. Une fatkecisht nuk i kushtoj shumë rëndësi, ma shumë i kushtoj rëndësi instrumentit. Së përdu me t'inglu kështë une ma superior, se dhe që ka po seriosisht nuk me janë qëtov, që ato farmija ka që i ka për me anaj, shumë me fata, dhe që lunë në konë të mija në trupin tam. Zakonisht nuk ja që loj, qështu që ka që mirë mu dok, nuk e di. Po, që kjo fantazi. Po, shqyër që ja kom njësë me bu muzikë, po vesh nga pak ma mirë, pak ma mirë. Dalen, a i kushtan në nësi veshë, se qka s'ma pull heqë, i po mërezë. Me djallë për shka të prunëm këtu, për mërezë. Po, normal, i kushtoj rëndësi, pas jam instrumentist muzikant, edhe është rëndësi pjesë e skenes, dhe më thonë, veshëja. Për shamëll, andull, ti pesim që është ndodhë për shamu me vesën. Se ku nisën me shku diku edhe motrave të me patesha të shvija. Por nisën me shku diku... Motra me të patesha në shpirë. A, jo, se s'kom motër, jëmë vetëm shqyqërë. Fatmirësisht, dhe shqyqërë. Fatmirësisht, dhe më thonë edhe ku që ka i marrë kretë mija. Nëjherë marrë edhe nëjë duks që thujem në atë vlovit, ose nëjë... Po di, ka herë kom qef edhe sanët vlovit me marë. E lo, ka herë edhe ato pak më shapa, duksa. Unë e falenderoj që... Më rëngati. Më fornizon me veshje, po si që di në femra, dhe më thonë kemi nevoj. Kemi plot dolapin me roba, po ta që në mos pas në kur gjohë, edhe ta që jam arasoja. Dhe hatë se kjo, nga shta më duhen, krejtë në valigje dhe ta njerë. Ku do me dalën punë, dhe më thonë me patesha. Vjekesh, edhe po, e për shafoj shumë. Me mbru në marë, sa këshim bu duet, po pëjusen. Që shumë, ej... Jomër, që pa është kjo pytje? Që, i mirë është taj djallë, nuk o i kesh, po... Të thonë ti, jo ma i mirë sënë, edhe. Ko, janë të një vetë, të samë. Janë 126 pytje për momentin, kështë që 126 pytje me anisë, është në koha, minuta. Okej. Feran, apo bo është gati, sepse është koha jote, po, është koha jote, e kështë që e di që diqka të bukur ki përzgjeda. Po, po mundu, e qëta është përzgjeda, mësë është problem? E si që të përzgjeda, spontane, efikas. Shumë efikas, jo me njoftën për efikasitet. Okej, bët gati, Florenti, në nën tjetër, për vazhduar me 100% live. Të renda, duhet mikrofonin ndështa, me të ndimu diçka për me ullë ma poshtë, apo? Që ulli, pa problem i regulloj këtë. Për shka, jo, thash, dalë ndim pak, avdin, ndima i pak. I shot, se zbohet kur gjohë me të ndimu pak. A pa është papor, është papor. Po, që? Që bënd që shto ndështa? Okej. Po, me shme u lërgu edhe pak fejt në zërimit se i shklon pak. Okej. A duhet me ullë ma poshtë, kështu a jo? A ka nevoj? Mira, super, promises and sons of yesterday.
wasting no more time. Though I keep searching for an answer, never seem to find what I'm looking for. Strength to carry on, 'cause I know what it means to walk along the lonely street of dreams. And here I go again on my own, going down the only road I ever known. Like a drifter I was born. Shona e unha
Haro të lutem se ti mua mirë më nje, s'ka vend tjetër në zemrën time po një dashuri të re. Më rrit vetëm të qaj me lotët të natë. Nuk dua
throughout the year. Florent, eja bashkan gjeto. Eja bashkan gjeto, se kanë betë edhe pak minuta, më basaj është rada e festinës, kështë shliraj durë pak, përshaj durët. Shumë ma letë ku ka mirë opër veti. Po, po, që dhe të vertikalë. Okej, pyetjet pa fund me janë tek edhe tek një kafe me Lapin, por edhe në anën tjetër tek Instagrami im personale, po se postova edhe të unë, ju bona edhe tag edhe juve, kështë që unë po mundona në paka shumë që të dyjat me lezu, përshëndetin nga Gjakova, jeni shumë mirë, jeni shumë bukur, përshëndetin nga Joniku. Okej, pyetje që nuk e... Cila ngjyrë ju pëlqen? Black and white. Unë pëlqen ngjyra e kaltër të mbyllt, midnight blue që i thonë amerikanë. Gjakova thonë teget. Teget, po. Kaltër të mbyllt. Unë pëlqen red and black, unë ngjyra të kuqezi, edhe sonte e kemi lojen. Edhe në shqipojnë. Bravo, bre. Sonte pa isi bitorën, bitorën, pa isi. Qa doja ngjyra që më pëlqen? Shkojnë me gjithë shka. Në Koreani. Përshëndetin nga Belgjika, përshëndetin nga Kudujeva, a është e feju me Vesa... Vesa? E bëjtë madhe këtë fejona. Pak ma herët, vetëm për vestirën. E ceremonit madhe e bëjtë fejona, demisionin dhe juve e vestirën. Ceremonit dhe... Dalben, përshëndetje, je shumë i mirë, shumë i mirë pojlë, kështë që e... Përshëndetje... Break your leg! Festina vetë, festinën, kushta kalon e emrin se të njejtë e kjeve? Emrin, asë vetë nuk e di ta mund kush më kalon, po veç e di pëse më kalon që të emrë festina, se jëmë din me 28 nëntore dhe është fest, edhe pra të festina, edhe pra të du në gjyrat kur që nësi. Patriota i fest. Edhe, po dhe me 28. Bravo. Urime. Babim duke më kalon që të emrë. Samir, kështu për fest, bashkë me 28 nëndore, dhe në me vestu edhe ditë linja. Malir. Malir. Edhe kohë një rrugë e tripun. Unë e kohë me një anor, ditë linja. Uuu, edhe tripun dhe ka qështë morë. Keqja për vitri, bo, e keqja është që kërkush s'kujtohet në më thonë urimin ditë linja, se këtë janë pitë, edhe është e keqja, por... Ja, unë të akumë rrumës. Kjo, por, edhe festina, bile bile i ka përësit dërshurë, si më thonë, ju kujtoj disa njerëzve që krejnë të kodit lindin, përshim. Shëmë dhe, përshë, që i ka mirë, që kulturë është bërë. Në kodë të bështirë. Që që është për marë? Nisa te që ko ka kalaj. Florent e shumë i mirë i lindur më këndu këndë romantike. O, e kom qëto, qëto ta qoj. Si më thonë, jo. Jo mi rritën qëta si kong të gëzushme së më pëlqenjën for zdipse. Kong të vajtimin dashnis, po shumë. Shumë rënë qëtë. Gjithë mund breaking, dashin. Shumë, po. Nuk ka vend, edhe nuk ka qëtë, se kështu që në faktë më thunë nuk për i përshëndes krejt qëtarë, se e ka njës Skenderaje, Tetove, Mitrovice, Prishtine, Gjilane, Peje, Gjakove, kështu që Shkupi, përgjësi ku janë shqiptartë, unë për i përshëndes për zemërësisht. Se siri maj mirë se tjetëri, përshëndetje shumë, sa vjetë që jeni, edhe për gjinin e bukur nuk vetët, ka njëherë. Ska problem, jena. Ska problem. 23 ju, ne? Ishtë 23 ju. Kote, tashti që e plak, nuk kom faj. 23, jo, 26. 26. 21. Unë nuk shatë me në djeqarë. Që që, apare, si vjetë kajtë me 21, 21, 23. Po, nëre që atë ka mojtë. Finali, qëto. Cili është këngëtari ju, ju vesin, dhe a keni dikon që inspirohoni për e tëre? Kena plët. Që të tjeni isim qështu? Atë shumë këngëtari më bo, dhe më thonë, kena shumë preferenca nga muzika moderne, pak nga jo ma vjetë, Aretha Franklin e më përqen shumë, nga kohët më vjetra, Tina Turner, nga kjo moderne, normalisht Rihanna, Beyoncé, këto, që gjitha
kemi dëshirë, edhe pse jo edhe me bashkëpunu. Po, normal. I ftoj me bashkëpunu. Jemi të hapur këto. Nëse e shë Beyoncé kët Insta, kallëzoj. Jemi të hapur. Po. E shë në YouTube kur ta postoj në kanal. Po një tag. Se ne bën like. Për këngëtar, po njëjtë, unë si prej djetrive dhe si prej trive, unë i prej djetrive mas shumë ti që ka bu, dhe më thonë, impact në jetën time si artist në thojza, është David Coverdale nga Whitesnake-at, bile dhe pro, ma të reken dhe meni, se shumë këm kënu Whitesnake, po s'kem që ka bu, duhet, ka i herë. Michael Jackson, Bruno Mars, pse jo, Bruno Mars, përveç që është këngëtar shumë i mirë, është kompozitor, jashtëzakonisht i mirë, tekst shkruaz, kantautor në përgjithësi, është artist, është edhe valltor jashtëzakonisht i mirë, me cilën kem diçka të përbashkës, po do të thonë diçka, po kem diçka të përbashkës. Po. Edhe kisha dashur mi përmend prej këngëtarëve shqiptarë, është Redon Makashi, gjithashtu edhe Eugen Boshpepa. Edhe Enis Potoku. Edhe Enis Potoku, normal, normal, Enisi është i jashtëzakonshëm, kalon gjurmë shumë, shumë të mira, shumë duhet me u krenu që i kemi si këngëtar, po për veti për momentin si inspirim, po e shohë Eugen Boshpepën, dhe më dhëmë, për mu është, për momentin këngëtari maj mirë mashkull për shqiptari, për mu është, jale. Edhe, Po, po. Okej, se për këtë unë, gjithmonë e këmë pas inspirim, para se me marrë pjesë një X-Factor, këmë pas Amy Winehouse, edhe pse ka vdekë, unë e prapi dëgjoj këngë, e se edhe kam inspirim kështu. Pas të e për të vjetrave, Eta James, më pëlqen shumë, edhe fakt më pëlqen shumë muzika franqeze dhe ngojë shumë, më pëlqen Stromae, edhe Zaz është, nuk është atë shumë e njohër, po ndoshtë ta disa e njohin, se vetëm një kongë e kohë që është bërë, po unë ja dëgjoj gjitha këngë, edhe soj për këtë këngëtarëve shqiptarë, normal Alban Skënderaj, cilin e përshëndes shumë se kom kontakte shumë të mira me ta, edhe që kom inspirim prej këngëtarëve shqiptarë është Elina Duni, që më pëlqen shumë. Edhe përmendimin tam është këngëtarja ma me vlera shqiptari që ekziston për momentin. Kemi. Kështu, pyetje të pa... Po tham pyetje mas pyetjes, kështu edhe tek Instagram jam, të unë jam bo diku 44, kështu që... Florent, më la përshtypje kja. Qa, përshëndetje, pëse pëmbon Florent i kokën poshtë, apitutet, femrës, që ohi mitë dy gjakovarë. E kopën, cipër që është të shodin gitarë. E cipër, unë edhe kur kënoj e kom qatë keqë, që gjithmonë i mbaj sytë në byllën, edhe në përgjithësi kështu në jetë e kaloj shumicën e kohës me krytë e portë. Tashmë janë i sa më folën, vante. E, apëshe që, në kontrishë që ashtu buash, se thojnë. Puna në filmit. Ska të bëjmë ato, veç, e kom që ashtu sile shumë e keqë, e moj krytë shumicën e kohës poshtë. Përshëndetje nga Brukseli, veçanërisht kojshim Florentin. Opa! Djeritezë, që shukohemen. Desë AAG, GG, e ka, komedit. Ja, s'pedi ka. Ska problem. Po mas i koka kojshim, përshëndesim, i loke, kojshim. Organizata studentore në Belgjikë ju mirë pratë, thëtë. Wow! Wow! Qa më ponin, qëtar? Komente... Janë 194. Zoj krejtë. 194 janë të një kafe Milabin, e 25 janë tek unë. Kështu që, kua e komenteve përfundoj sot, besoj dhe uroj që jeni do të knaqëm, faleminderit shumë gjithë ju që jeni postu. E di që kësha dhe është mundal tek ju personalisht, tek ju tret këtu që ju kam. Qka? Ti të rëkova që e të e bostë videoklipin. Kërën, kur do nga me të pani me një videoklip, me një kongë? Plani është krejti i shkrum, skenari është krejti i shkrum, kemi folë edhe me autorin e klipit që kome qenë, është Artan Kërënica. Po. Konga është i shkrum nga Florent Boshnjaku, tekstë është i shkrum nga une. E kemi bu krejt ideja në letër, po t'inglon te për mirë, kemi gjithë edhe vendin, lokacionën ku kemi me gjiru, po koha nuk ke katastrofë, do më thonë, prej vitit kalum jemi të umon me qitë punë, po pres me dollë dili, se na vynë dili. Përdojmë i bo pak ma të gëzushëm edhe kom me mundu
personalisht me qeni përfshim në produksionin e klipit, do më thonë, me jo vizionin tam, thojza, që ajo do tjetë pak ma redi, që ka nga unë, edhe klipi i parë, kur jam vetëm, do më thonë, si Florent, me kongë teme, me pjesmarit teme. Se e kam edhe një klip me, ku jemi me Sidrit Bejlejnë edhe Lind Islamin, po ajo është trio, do më thonë, asë njerë nuk kam qenë, njerë kam qenë statist me një klip të Evi Reqi, ajo së është me ansi, më konë shumë miri, edhe tash kjo, dhe më thonë, klipi është e mareja, dhe i tash ka ko. Musë, për kjo, dhe më thonë, këngës parë që bora vitin e kaluar, dhe më thonë, verës, zakonirës të në verës, Mirna me këto gjana, Big Bustin, cilin e përshëndes shumë dhe Vesa Lumen, që janë një ndër, dhe më thonë, janë një, që janë bashkëpunëtorët më të mirë që më kanë gjetë pranë, do më thonë, për muzikë, janë Vesa dhe Big Basta që i falenderoj shumë, shumë, shumë. Ska gjithë, ska. Saj përket muzikës normal, janë bashkëpunim me Big Bastën me ide, por palon anash bandin tam që e kemi thonë idejnë që që do bëjmë për këtë vitë, po s'ma marrë menja që do dele e në verë, se i takon stines vjerë, se së shumë kështu malën gjyse që thonë nashë. Me feel pak. O shumë chill, feel. A bënë më shtu pak për klipin, nëse bënë edhe premierë, kam që një botë e ju. Klipin më kam betë edhe vetëm një gjerim i bo, sepse kua pak s'pona ma në mishë që shta Florenti, po më prish shumë punë. Edhe jem të bo klipin me MF Kreativ, i falenderoj shumë dhe i përshëndes Quna. Kongën më ka bo duka gjenë se idea, tekstin edhe vinë melodike i kom bo vetë, shtu që shpresoj që kom ju pëlqy klipi, se kongave që dëgju e kom latë cua dhe te ju për gjirimet vitit 3, shtu që kom qef edhe videoklipin, se shpeti, kom e dojë gjatë prillit, kështu që... Jemi në kontakt. Jemi në kontakt. Jo, bëjnë taqë. Jemi në kontakt. Jemi të hapër për ekskluzivitete. Ndaj e taqë kështu që... E di që tret nuk do të ndaleni, urej dhe shpresej që t'ju kam edhe herave tjera me projektet e juja kur t'i realizoni t'ju kem në studion e emisionit Një Kafe Me Labin. Mos të ndaleni, sepse Kosova ka nevoj për zërat t'il dhe ka nevoj për këngëtar talentu, si qeni ju tret këtu. Po, nuk është vetëm mbrojmjet që janë ato pjesmarse, po unë pjuroj edhe për prezencën e juj që eni edhe në prajengjë familjare, se nuk ka gjo ma knatësi kur shkon një darsën dikujt edhe e bën atmosferën me zhandërin e juj. Kështë që falimderit shumë për i treve. Falimderit për ftesën. Ishte knatësi, kalun shumë mirë. Ej, besoni që ka kalu një orë që i pjesa e parë. Apo? Po, 35. Ka kalu nota. Ka kalu pjesa e parë. Po, nota me ne. Po, ju falenderoj për zamërsisht. Festim, jeni bashk që të tretë. Unë për falenderoj edhe njëre. Falenderit shumë. Fëndit, fëndit. Ju shikus të radio televizionit 21 që ndroni me ne, sepse janë dy kongë të cilat kam i këndu Festina. Me njëre pas dy kongëve, pas taj kalojmë me blokun e marketingut, me njëre pas marketingut kalojmë pjesën tjetër bashkë me Visarin, Leonoren dhe Meritonin, ku dhe t'jemi drejt pas drejti edhe në Instagram, ku dhe t'zbulohet edhe kam të reguar edhe dhe t'postuat fotografia, ku ju keni mundësi të bëni pytje, të parashoni pytje. Ku a ju është? Dy kongi kja, po? Okej. Thank you.
wishing you. Ja erdha undo filia e ba. Se já é muito comum ser.
deslize a tua mão. Savons-en, homem do céu.